vite. Ne u rritëm me besimin tuaj dhe falë kuriozitetit të studentëve tanë për dijen. Cilësia në arsim, kreativiteti, inovacioni dhe teknologjia, diversiteti dhe edukimi i studentëve si lider të së ardhmes janë fokusi i punës së përditshme. Internacionalizimi është pjesë e pandare historisë UBT-së, e cila konkretizohet çdo ditë me diplomat të përbashkëta. Mobilitetet e studentëve dhe angazhimin e profesorëve më eminent të botës në 450 universitete partnere. Gjeneratat e reja kanë mundësi të qasen praktikës në çdo drejtim të ofruar, me numrin më të madh të laboratorëve inovativ. Për të qeni vlefshëm për veten dhe vendin, studio në UBT.